мене була зустріч з великою кількістю. Президенти Українас Володимир Зеленський декларує на інтервіз, що три фактори, що ндимої на фундин е луфтас janë дурімі, бështетя për Україна дhe presionit diplomatik. Sjellin një përfundim të drejtë të luftës. Nëse Shtetet e Bashkuara dhe vendet europiane ruajnë unitetin, do të shtohet presioni dhe do t'i tregojnë Moskës se nuk ka asnjë shans, tha ai. Zelenski theksoi se ai nuk do t'i përgjigjet thirrjeve për armë pushim derisa Rusia vazhdon të pushtojë territorin Ukrainas. Ai tha se deri në fund të nëntorit do të krijojë një plan veprimi për paqen. Zelenski zbuloi se gjatë një bisede telefonike ai kishte ftuar ish presidentin e Shteteve të Bashkuara Donald Trump për të vizituar vendin e tij. Nëse Trump dëshiron të mësoj diçka për Ukrainën, ai mund të vijë dhe ta shoh vetë atë ose të më pyes. Ne kemi qenë në kontakt me ekipin e tij. Trump më tha se ishte i disponueshëm për çdo pyetje dhe se unë kam numrin e tij të telefonit, tha Zelenski. Ai theksoi gjithashtu edhe rëndësinë e mbështetjes së Japonisë. Japonia është një përfaqësuese e gështatës dhe na ka ofruar mbështetje ekonomike, humanitare dhe teknike. Ata na erdhën në ndihmë kaq shpejt. Ishte vendi i parë jo antar i NATO-s që nënshkroi një marrëveshje bashkëpunimi për sigurinë me Ukrainën, u shpreh Zelenski. Ai shprehu dëshirë që Japonia të ushtrojë ndikimin e saj në vendet e tjera si lidere në rajonin e pajisorit dhe të siguroj bashkëpunim për ndërtimin e Ukrainës.